Huaja prej 100 milion dolarësh e qeverisë japoneze për projektin e kanalizimeve dhe përpunimit ujërave të ndotura të Tiranës ka ngjallur një sër debatash në Komisionin e Ekonomisë. Opozita kërkoi sqarime në lidhje me skadimin e afatit të disbursimit të kësaj kredie nga kryeministri Rama. Sherefeddin Sheu kërkoi informacion për fazën në të cilën ndodhet projekti dhe se çfarë do të ndodhë me të. Ju po tallni me njerëzit, ju nuk e kuptoni. Pra, ne diskutojmë 4 milion dolar sot, kur kryeministri ka djegur 100 milion dolar me qeverinë japoneze. Prandaj do të kërkoja shpjegime në çfarë faze, çfarë bëhet dhe çfarë do të pritet me këtë projekt dhe do të kërkoja tërheqjen e draftit të sotëm deri në miratimin e projektit 100 milion dolarësh dhe më tej pasaj hajde merruni edhe me makina. Të shtik llampa e informacionit. Sa për projektin për kanalizimin e ujërave të Zezës, jam gati të sekretari bashkisë këtu bashkë me kompaninë respektive që zbaton projektin territor. Jo, kaq. Voltash. Granti japonez prej afro 100 milion dollarësh rrezikon që të skadojë për shkak të shkeljes së afateve.